Janë nga më të ndryshmet artikujt që tregtojnë në tregun industrial. Dëshira për të bler diçka të bukur, por edhe të domosdoshme, është e madhe, por jo të gjithë mund ta realizojnë atë. Papunësia dhe gjendja e vështirë ekonomike i detyron qytetarët që të bëhen thjesht vëzhgues të një produkti dhe jo blerës të tij. Por shqetësuese mbeten edhe çmimet e larta me të cilat tregtohen përpara konsumatorit këto artikuj industrial, çmime të cilat janë të papërballueshme për xhepin e tyre. Si u duken çmimet që janë në treg? Përballoni dot ju me rrogat dhe pensionet që merrni? Jo, jo, si majm dot. Nuk i majm dot. Me këto këmishat e vjetra, me këto pjesë të vjetra që kanë ngelur, edhe s'ka më. Po. Mendoni që i përballoni dot me pagat apo pensionet që merrni këto çmime që janë në treg? Tash ti në ndryshim, kush e di, nuk është bërë për problemin e këtyre mallarëve që kanë qenë. Por gjithë kjo punë është sepse ne themi që nuk ka lekë. A mendoni që i përballoni dot çmimet e tregut? Si u duken çmimet e tregut? Në asnjë mënyrë. Nuk e përballojmë dot me pensionin që marrim ne. Në gjysmën e pensionit shkojnë në drita ujë. Çmimet e tregut të shi. Na duken të larta në çik, po të shi. Çfarë bëjmë? A ja plotësoni dot kushtet vete, sa mund të bleni ju çdo gjë që ju sheh syri në këtë treg me rrogat e pensionet që merrni? Po, të shi, për një njeri që i menaxhon mirë, dhe me thënë, ato të ardhura që merë, edhe mund t'ja del me i fjalë me marë ato gjonat parsore njëherë. Unë rrinë Itali këtë qunët, në Ankana. Po, si u duken shmimet në Itali me ato këtu, me rrogat që marrin këta? Parje që merrinë, parje të morë ma shumë, jenë ma shtrejtë, tu du t'jenë ma lirëta. Shmimet janë shumë lartë dhe rrogat pensionës s'ka. Unë jam pa pension, pa rrogë. Edhe unë dhe gruja. Do me thënë ju në qofë se ju shesë syri diçka të bukur në tregë për ta marrë për shpinë tuaj, nuk keni mundësi ta merrni. Ne shohim me gjënë e bukur, po për të marrë sonë e marrim. Gjendja e vështirë ekonomike me të cilën po përballen sot qytetarët e Durrësit ndikon seriozisht edhe tek tregtarët e tregut industrial, të cilët duke mos patur punë rrezikojnë të mbyllin aktivitetin që kanë.